Qëllimi më i madh është procesi i Berlinit, sepse javën e ardhshme shënohet 10 vjetori i procesit Berlinit, dhe ambicia e vjetër për të pasur një treg të përbashkët rajonal është një hap në këtë drejtim. Kosova kontribuon në këtë drejtim, deklaroi publicisti Veton Suroj. Sipas tij, politika e jashtme e Kosovës është peng i vendimarrjeve të gabuara në dialogun me Serbinë, duke shtuar se pas vendimit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë në favor të pavarësisë, Kosova ka vepruar në dëm të interesave të veta, duke ulur nivelin e dialogut. Ai gjithashtu theksoi se gabimet e Kosovës kanë qenë strategjike dhe se i kanë frenuar për gati 15 vite. Suroj pashtu tha se politika e jashtme e Kosovës është përgjithsisht një politikë negociuese. Në fakt korrigjon gabimet nga e kaluara në vend që të përmirësojë të ardhmen. Siç u shpreh ai përderisa ndarja në raport me Kosovën dhe Serbinë gjatë çerekshekullit të fundit ishte linja mes Perëndimit dhe Rusisë, në çerekshekull Shekullin e ardhshëm do të jetë linja mes Perëndimit dhe Kinës. Ajo që ai e sheh si problematike për Kosovën është rritja e dukshme e Kinës. Suroj beson se Kosova tashmë ka treguar shenjat pjekurisë si shtet dhe se nuk ka nevojë të marrë leje nga Bashkësia Ndërkombëtare për veprimet në veri. Duke komentuar vendimet e qeverisë së kryeministrit Albin Kurti në veri të vendit për shir targat, mbylljen e bankave dhe të tjera, Suroj tha se ka kaluar periudha kur është dashur të kërkojë leje. Ai gjithashtu theksoi se Kosova ka të drejtë të mbroj parimet e saj, se nuk duhet të ketë struktura paralele që nuk janë shpikur nga Kosova, por janë nga rezoluta 1224 e OKB-s. Si pas të drejtës ndërkombëtare, Kosova trajtohet si një territor me sistem unik juridik, prandaj nuk mund të ketë struktura të tjera në një territor me rregullim unik juridik doganor, potencoi Suroj.